Diaspora shqiptare në perëndim me kalimin e kohës po bëhet faktor gjithnjë më i rëndësishëm, duke përfshirë këtu të gjitha poret e jetës, si politikën, ekonominë, shkencën, artin, zanatet e ndryshme, madje edhe sportin, i cili në kohë të fundit ka lansuar një numër jashtëzakonisht të madh të futbollistëve dhe ekipeve sportive, të cilat janë vetëm një dëshmi më tepër se shqiptarët, kudo që shkojnë, shumë shpejt arrin të ambientohen dhe të përshtaten rrethit dhe ambientit ku jetojnë dhe atë me shumë e shumë sukses. Si pas një analize të bërë para disa kohë, sot në diaspor, përfshirë këtu edhe shtetet e oqeanike, zbashku me kontinentin e vjetër Evropën, ekzistojnë me qindra e qindra futbollistë të cilët luajnë në ligat më cilësore evropiane, si Gjermani, Zvicër, Itali, Angli, Belgjikë e Gjetiu, kështu që sa është i madh numri i futbollistëve, po aq është i madh edhe numri i skuadrave futbollistike të cilat garojnë me shumë sukses në përvendet e ndryshme të Evropës perëndimore, ku kësaj radhe do të ndalemi në Zvicrën e bukur, e cila përkon me bukurinë të ëndrave porallore. Zvicra neutrale nuk ka lansuar vetëm Xherdan Shaqirin, Admir Mehmedin, Granit Xhakën, Lirim Xhemailin, Pajtim Kasamin e shumë të tjerë, por ajo kanë gjerë në sipërfaqe dhe një numër të konsiderueshëm të skuadrave futbolistike amatore, të cilat kanë dalur në pah si një farë mënyrë organizimi të jetës së shqiptarëve në gurbet, ku ata, përmes kolektiveve të ndryshme, të bohen dhe korespondojnë me zvekte, duke u çmallur për atdheun dhe vendingjen të cilën e kanë lënë për një kafshat goje apo shprehur figurativisht për një jetë më të mirë. Theksi emisionit të sëntëm të cilin e sajuam në këtë ditë në njërin nga kantonet më të bukura zvicrane, Bern, mbështetet në një skuadër futbolistike amatore, shumë simpatike, e cila ngërthej në vekte një emër simbolik tek ne shqiptarët, që identifikohet me të kaluarën, të tashmen dhe të ardhmen e kombit, shkabën dy krenare, klubi futbolit Shqiponjat nga komuna Langentalit, kantoni Bern. Skuadra futbolistike Shqiponja, të cilës ja dedikuam reportazhin në fjalë, është themeluar më vitin 2009 me iniciativën e disa gurbeçarëve shqiptar, të cilët kanë bërë një punë të shkëlqyeshme, duke tubuar në këtë skuadër të rinj të shqiptar nga të gjitha trojet tona kombëtare. Nuk do të jetë as pak e lehtë, por do t'ja dalim, thot zotri Feruk Doko, drejtor sportiv i ekipit të Shqiponjës. Për 5 vite ekzistencë, aq sa ekziston ekipi futbollistik Shqiponja, të ngjitesh apo të lësh pas dy kategori, dorën në zemër nuk është pak dhe nevojitet mund dhe sakrificë nga më të rëndat. Shik çudin, kjo do t'i shkon për dorësh kësaj skuadre, e cila veçohet me disiplinë të çelikt dhe profesionalizëm të veçantë. Për 5 vite gara, aq sa xhallëron skuadra e Shqiponjave, poshtë janë ngjitur dy kategori më lart. Ky ekip merreni me mend, pa kush do të beson se është ndëshkuar vetëm një herë me kanton të kuq një lojtar i saj. Pajtoheni, ndoshta rast edhe për librin e Guinnessit apo jo. Feruk Doko, aktualisht drejtor sportiv i klubit të futbollit Shqiponja, në vazhdim bën një retrospektiv të kësaj skuadre më së të suksesshme, duke përfshirë periudhën që nga themelimi e deri më sot, për çka thot. Zotri Feruk Doko, drejtor sportiv i klubit të futbollit të Shqiponja, mund të themi njëri prej personave kyç në organizimin e skuadrës, jo vetëm tani në vitin e 5 të ekzistimit, por që nga themelimi i skuadrës. Ishit ju një nga disa persona të cilët ishit më meritorët për themelimin e kësaj skuadrë aty diku në vitin 2009, të na flisni pak sa ishte e vështirë dhe cila ishte ideja apo cili ishte synimi i juaj si një shoqëri, si një kolektiv, si disa shokë të cilët vendosët që të themeloni këtë kolektiv sportiv tani më të suksesshëm në këtë rajon të Zvicrës. Së pari, ju përshëndes ju për vizitën që na keni bë këtu, Radio Televizionin e Maqedonisë në gjuhën Shqipe. Ky klub, për themelimin e këtij, ky klub është themeluar më 31 tetor të 2009-s, që tash bëhen 5 vite. Ka qenë një dëshirë e jashtëzakonshme, jo vetëm e imja, po edhe shumë shokëve tjerë, që kemi marrë pjesë në këtë klub. Kam mjaft meritor që tash nuk ndodhen këtu, si për shembull kryetari i tanishëm Berata Eredini, ish kryetari Veton Dizdari, edhe shumë të tjerë. Atëherë, si vazhdoi të ekzistojë skuadra? Që prej fillimit, që prej ditës e pare deri më tani, ju jeni çdo herë të pranishëm këtu, në stërvitje, në ndeshje, në udhëtime, çdo herë jeni si personi i cili jepni përkrakjen më të madhe morale për futbollistët, për skuadrën, për trajnerët. Si vazhdoi pas themelimit, ishte vështirë të garohet në këto liga rajonale, në këtë kanton të Zvicrës dhe cilat janë sukseset e deri tanishme të skuadrës? Sigurisht që ka qenë e vështirë, sigurisht që ka qenë e vështirë, po mendimin
edhe financiare, edhe të sponsorve të tanë, që me vërtet që duhet edhe ato një emeritojnë një faleminderim të posaçëm. Gembe automat nga Olteni i Zvicrës këtu, po tash sidomos tash kemi sponsor general klubin Shqiponia, që është në kuadër edhe të klubit ton Shqiponia. Edhe kështu që me të vërtet është nuk ka qenë edhe e lehtë, po ka është dashtë shumë punë edhe shumë angazhime që nuk e kemi pas probleme edhe nga përvoja, po tash ditat që vjen edhe me përvojën, edhe me shumë me dëshirë kemi arritë. E cekëm që jeni drejtor sportiv i skuadrës, pra e luani ndoshta rolin kyç në organizimin, në bashkëpunimin mes kryesisë, futbollistëve dhe stafi teknik të skuadrës. Sa jeni të kënaqur tani për arritjet? Me sa kemi informata, keni arritur të ngjiteni për disa rangje më të larta të garave, sukseset e skuadrës, dhe është një fakt interesant, disiplina në nivel në ekip, ndoshta si në asnjë ekip tjetër, jo vetëm këtu në rajonin e Zvicrës, por edhe në të gjithë shtetin zviceran. Kemi garu prej Ligës 5, kemi vazhdu me njerë me sukseset të jashtëzakonshme, kemi ka përcyrë në Ligën e 4, asë një vjetë nuk kemi pazu, vitin e njëtë, kemi shku fillë për Ligën e 3, e tash garojmë aktualisht në Ligën e 3, në federatë në... Garojmë tash në Ligën e 3, edhe këtu nuk janë të vleshme vetëm sukseset e rezultatet, por janë një prioritet, ka qenë i joni disciplina, që është me të vërtet në nivel të jashtë zakonshëm, që për 5 vitet neve kjo ja vlen të ceket, për 5 vite neve kemi marrë vetëm një karton të kuqë, që do të thotë kemi qenë një ndër ekipat më të disiplinuara në kantonin e Bernit, që kemi edhe lëvdata prej Federatës të Futbolit të Zvicrës të kantonin Bernit, si për 2 vjet me radhë që ekip më e disiplinume në të gjithë kanton Bernit. Edhe kështu, kjo jo vetëm falë neve si kryesi, po këtu shkon një falënderim i jashtëzakonshëm të djemë tanë, të lojtarët tonë, që me të vërtet janë të admirushëm, me të vërtet janë do që janë lindë shumica e tyne dhe janë rritë këtu, po ne, si printe tyne, si kryesi, na është dashë në shumë raste që jo ato të mësojnë prej neve, po edhe ne si kryesi kemi mësu me të vërtet prej lojtarëve tanë, prej djemëve tanë këtu, që me një kulturë dhe me një disciplinë të jashtëzakonshme që na ka zili jo vetëm ne shqiptarët, por na kanë zili edhe zvicranët. Ku shkojmë, ne jemi të mirë pritun si Shqiponjë. Se edhe klubi vetë Shqiponja e përmban këtë emën, klubi Shqiponja jo rastësisht. Po këtu çdo njeri, çdo lojtar, çdo tifoz, çdo kush do tjetë e ndin vetën se ky i bashkon emni i Shqiponjës, i bashkon Shqiponja, edhe këtu nuk ka lidhje se a është lojtar, a është nga Kosova, a është nga Maqedonia, Preshova apo Shqipëria, këtu duhet të ndi dhe ndjen vetën gjithkushi, çdo shqiptar, rreth Shqiponjës, se këtu nuk ka emën tjetër, edhe kështu që neve duhet me të vërtet, deri këtu që kemi arrit, jemi me të vërtet shumë të kënaqur, po synimet tona ma të tjeshme, po natyrisht që kemi neve edhe synime, natyrisht që kemi edhe synime, edhe që të arrim edhe ma nalt, po për momentin me të vërtet jemi të kënaqun këtu ku jemi me të vërtet këtu ku jemi, shë po shpresojmë që të vazhdojnë disciplina edhe rezultatet e më të tjeshme që tash janë në presin tre lojat e arshme, me të vërtet loja derbi, që janë tre ekipe me të vërtet të sukseshme, që kanë sponsor të jashtëzakonshëm, mirë po lojtarët tonë nuk i then ajo paraja e tyne, se lojtarët e tonë lynë me zemër e me shpirt, edhe kështu që
neve kemi arrit të korim sukses me të korim sukses të jashtëzakonisht mirë prej klubeve që janë më suksesshme që kanë lojtarë edhe prej ligave të para që kanë që i kanë marrë. Entuziazmi shiket që është i lartë në mesin tuaj, kënaqësia e madhe nga bashkëpunimi me këta çuna që i shohim në prapavije që janë të suksesshëm dhe para se gjithash të disiplinuar, ashtu siç dëshirojmë të jemi të gjithë shqiptarët. Atëherë, sa keni bashkëpunim me skuadra tjera futbolistike shqiptare të cilat gravitojnë këtu në rrethinën e Benit, por pse jo edhe më gjerë gjatë të gjithë Zvicrës? Po, neve kemi bashkëpunime me disa klube, murtëm me shumë klube, sidomos edhe shqiptare, po edhe ato zvicrane. Këtu do të kisha përmend klube shqiptare, sidomos klubin Ilirida nga Berni, kemi klubin Iliria, Solotunit, do shata përmend edhe ju uroj klubit Albania nga Cirihu, që kemi bë disa loja, dy loja mitësore me ata, po tani e shfrytëzoj në përmjet televizionit tuj, t'ju uroj edhe tyne, shkuarjen nga Liga e 5 në Ligën e 4, edhe kështu që kemi kontakte shumë marrëdhëniet mira me klubet zvicrane, që jo ne që kërkojmë bëjmë loja mitësore, po ato kërkojnë me ne që të bëjmë loja mitësore, e kështu që do të thotë që jo vetëm me lojën tonë cilësore të futbolit, po kjo ka të bëjë me shumë me kulturën edhe me inteligjencën e vetë që lojtarët e shfaqin në stadium, po këtu do të kisha cek dhe do të kisha përshëndet të gjithë shiqusit tonë që me dëvërtet janë të zjartë dhe i falenderoj për zemërsisht se loja pa shiqus është si një dasëm pa krufsh. Do të thot që neve jemi shumë të kënaqun dhe i mirëpresim kudo që shkojmë, që nuk na kanë mungu as mrenda këtu në Lagental, po as jashtë. Kudo që kemi lojt e kemi pas stadionin, tribunën e kemi pasun stadionin plot. Kur jemi atër të stadioni, të kushtet të cilat i posedon skuadra për të servitur, e shohim këtu një kompleks të shkëlqyeshëm sportiv i cili ndoshta rallë herë mund të takohet në vendin tonë në Maqedoni. Një fush kryesore me një tribun prej dikurëth 500 shikues, disa fusha ndikmese sportive të gjitha të ndriçuara për stërvitje dhe për kuptohet përgatitje sa më të mirë të skuadrës. Me siguri edhe kushtet janë ato të cilat i motivojnë futbolistët edhe më shumë që të japin të gjitha forcat në fush në ndeshjet e tyre. Po, natyrisht që luan një rol kryesor edhe kushtet e stadiumit që ju falenderojmë edhe organeve kompetenteve të komunës të Lagentalit që na kanë mundësu në këtë stadion. Me të vërtet është, sa për informim është, stadion i plotëson krejt kriteret dhe kushtet stadion olimpik, edhe me dy stadione ndimse për ushtrimet, që stadionin kryesor olimpik, stadionin e kemi vetëm për zhvillimin e ndeshjeve, po do t'i kisha cek që janë kushtet maksimale të mira, si ta fillojnë prej të zhveshtoreja, të zhveshtoret, edhe deri të tushet, edhe deri të gjitha, deri që janë me dëvërtet jemi të knaqun, që do thot kjo për lojtarët ton, do thot që mjaft edhe kjo një sukses, që edhe sukses i besoj që vjen, jo vetëm nga dëshira, po kur i ke edhe kushtet e mira, për këtë punë, për do të thotë që është ti je i përgatitur, do të thotë nuk mungon kurrë, edhe tash lojtarët me të vërtet atë kanë shfrytzu, e kanë marrë edhe ato e japin në stadium. Dhe për fund, u ndalet para disa minutash të e ardhmja, të synimet e skuadrës, përfundimisht jeni në ligën e 3 rajonale këtu, cilat janë synimet e klubit të futbolit Shqiponia për të ardhmen? Po, pa tjetër që kemi synime, po edhe njerë shfrytëzoj rastin në përmjet radio televizionit të Maqedonisë, programit në gjuhën Shqipe, që t'u bëj thirje që me disa sponsor kemi kontaktu, nga ka dhënë fjallën që kanë me nëndimue, po ende nuk kemi konkretisht, po ju bëjmë thirje që t'afrojnë të klubi Shqiponia, se klubi Shqiponia është që ka imleth tënë shqiptarët, të ndimojnë klubin Shqiponia, se me rezultate kemi qënë jashtëzakonisht mirë,
po edhe me disiplinën, po synimet tona janë dhe kualiteti i lojtarëve është i jashtëzakonisht i mirë, që kemi kualitete dhe shumë shpejt që besoj që krejtësi ton i garantojmë nëpërmjet televizionit tuaj, që i garantojmë që shumë shpejt klubin Shqiponia do ta shohin të garojnë në ligën e dytë. Po kërkojmë një përkrahje edhe prej antarësisë të gjon, po edhe prej sponsorëve që ta afrojnë te klubi Shqiponia se nuk do të zgënjen, se aty te klubi Shqiponia do të jetë edhe suksesi i tyne, jo vetëm klubi i futbollit Shqiponia. Edhe trajnerët e skuadrës janë plot fjalë miradije dhe respekt. Skeleti i ekipit përbëhet kryesisht nga futbollistë të rinj, të cilët kanë lindur në Zvicër dhe shuken me disiplinë dhe dëshirë të çelikt për të arritur rezultate të reja, të cilat skuadrën do ta shpijnë në një rang më lart në ligën e dytë rajonale të kantonit të Bernit. Lojtarët kryesisht janë me preardhje nga Kosova, Maqedonia, Shqipëria, por ka edhe nga Kosova lindore si Bujanovci dhe Preshevë, thon trajnerët e skuadrës Murat Lena nga Maqedonia dhe Faton Rama nga Republika e Kosovës, të cilët shtojnë se ajo që e bën të veçantë këtë ekip futbollistik është harmonia dhe atmosfera vëllazërore e cila mbretëron tek lojtarët. Trajnerët Murat Lena dhe Faton Rama thonë se komuna u ka ofruar kushte maksimale dhe ideale për të ekzistuar ekipi si është më mirë dhe me bazament profesional. Vendi ku frimon dhe funksionon skuadra futbollistike Shqiponjat është i banuar me më se 5000 shqiptar, të cilët i përcjellin me kujdes dhe respekt të veçantë lojrat e shkabës dykrenare. Lena dhe Rama, të cilët përbën një orkestrinë të përsosur apo një dyshe fantastike prej trajnerëve, shprehen me optimizëm dhe kënaqësi kur ju parashtruan pyetje për ekipin e tyre. Murat Lena, njëri prej dy trajnerëve kryesor të klubit të futbollit të Shqiponia, njëri prej personave kyç në sukseset që po jarin kjo skuadër, je kryetrajneri kësaj skuadre, i këtyre çunave që i shohim në prapavi, të suksesshëm, me siguri është një kënaqësi e veçantë edhe për juve të bashkëpunoni apo të punoni me këta çuna dhe të stërvitni gjatë të gjithë ditëve dhe kuptohet të jarini rezultate që po jarini dhe sukseset e mëdha. Po. Faleminderit për vizitën. Unë me Fatonin jemi këtu trenera dhe suksesi deri tash është, besoj se i plotësuar nga disiplina dhe puna, besoj që është në maksimum dhe kjo është pika e parë përse kemi ardhur neve, përse jemi këthyrë përsëri të Shqiponia, se ne ishim si treneri pari Shqiponjës dhe si themeluës i pari klubit. Shkaku i këthimit në këtë klub është vetëm puna e disiplinës, puna e klubit që ta zhvillojmë klubin, që ta zhvillojmë disiplinën e të tregojmë ekipave tjera që edhe neve mundemi të miremi me sport dhe të kemi sukses dhe të bashkëpunojmë bashkë. Potenciali i këtyre futbollistëve të rinj që i shohim në prapavi? Potenciali i tashëm është jo dhe aqë që të kemi sukseset të mëtutje për në ligët të dytë, për në gjitje në ligët të dytë, po ne punojmë për këtë punë që të vinë çdo shqiptar, çdo lojtar që luajnë në ekipet të tjera të vinë, se cili i klubit është që të vinë, që të ngjitemi më lartë e më lartë. Tani ka disa javë që ka filluar kampionati, liga e tretë rajonale këtu në kantonën e Bernës, cilat janë pritjet, synimet e trajnerit Murat Lena për këtë sezon, por edhe për të ardhmen, kuptohet në vazhdim me bashkëpunim të suksesshëm me kryesin dhe futbollistët. Pritjet tona si trener janë që disiplina të vazhdoj kështu si është. Ajo është pika numër 1, që disiplinën ta kemi, të jemi shembull në këtë region, të jemi shembull në mërgim dhe për lojat e mbetura që kanë mbetur deri tash kemi një cil që duhet pa tjetër 12 pikat miren. Faton Rama bashkë me Murat Lena, në njëri prej dy trajnerëve të skuadrës apo klubit të futbolit Shqiponjat këtu në kantonën e Bernës, jeni ndër personat kyçë që po jarin kjo skuadrë kohëve të fundit, sa jeni kënaqur me rezultatet e tuaja personale si trajner, por edhe kuptohet para se gjithash si një kolektiv sportiv i suksesshëm në këtë rajon të Zvicrës. Mas pari kisha dëshirë t'ju përshëndes, t'ju të shërëj mirë se ardhje. Ma në fund herë dikush në pa se ku pojetojmë, shka bubojmë, si bubunojmë. Falimderit shumë.
Shumë faleminderit edhe njëherë, në emën timin personal, në emën gjithë ekipit, në emën gjithë stafit, ju falenderojmë. Shpresoj inshallah mos tjetë era fundit që të vini. Kështu sa i përket lojës, sa i përket rezultateve deri më tani, mund të them se jam mesatarisht i kënaqur, meqense ne thuajt këtu kemi një problem, sidomos në fillimin e sezonit, duke marrë parasysh se gjithë lojtarët janë në pushime, kështu që pregaditjet më mungojnë, është shumë e qartë, shumë e thjeshtë. Mirë po, me gjitha të na mirë kemë startu, dy lojtë e para, arritëm të fitojmë, deri me tani puna shkon mirë, me rëndësi është që disiplina është në regullë, unë e vi me knasësisht do trenin këtu, deri ta që në mirë, shpresojmë të vazhdojmë shtu, inshallah do të vini herave tjera, të nashoni edhe një rangë ma lartë. Futbolistat të cilat i posedoni ju si trener, janë të gjithë kryesisht quna të ri, në moshën prej 20, ndoshta deri 25 vjeqe, dhe është një kolektiv shiket nga këto pamje mjafti shëndosh sportiv. Jo, mund të them se qunat janë, mesatarisht si shtuni dhe ju, prej 20 deri diku 28-9, janë gjithë sportist, kanë luajtur edhe më herë në për ekipe tjera. Unë thëmë që deri tash janë të bëni farpunë shumë të mirë, më rëndësi është disiplina, kurse tjerat vinë me kohë, ashtu është. Mirë po deri tash mirë kemë startu, shpresojmë që të vazhdojmë, ne po punojmë, do të punojmë më shumë, se në këtë vit nuk shpresojmë që të ngjitemi më lartë, shkaku i arsyeve, jo, Liga 2 kërkon më shumë pare, në buxhetat na e dim sa i kemë, po shpresojmë dy vitet e ardhme do të jemi aty ku si cilë që ne e kemë, ato do të jafë kemë premtu dhe do të mbajmë. Shpresoj që të arrimë dhe të jeni ju njerë personalisht këtu. Në një bangë më të lartë. Në një bangë langë më të lartë, është është. Një segment të veçantë këtij emisioni i dha dhe kryetari i parë i skuadrës së Shqiponjave, i cili bëri një retrospektiv të shkurtër duke përkujtuar se nuk ishte as pak lehtë të themelohet ky ekip, duke mos nguruar të potencon faktin se me ndihmën e disa sponsorëve dhe mbi gjithë vullnetin konstruktiv të rinjeve, të cilët kishin dëshirë që kohën e lirë ta kalojnë nëpër terrene dhe palestra sportive, e jo nëpër kafeteri dhe diskoteka të ndryshme. Bajram Xhuta i kishte akoma të freskët ato momente kur u mor çndrimi të themeloket ekipi nga Langenthalli i Bernit. 5 vite më herët, domethënë se si u formua ekipa, deshim, mirë po pa sukses, s'kishim sponsor të duhur. Edhe pastaj si ram dakord, e patëm një mbledhje. Ajo ishte 31 tetor 2009, mbledhja e parë. Mirë po, për fatë të mirë, i gjetëm edhe sponsort, 2 milion depo Federatës Zvicrane edhe Komunës të Langenthallit. Si i formum ata, menjerja nise me stërvitjet, lojtarët. Ideja jonë personale ishte që fëmit, shoqënia jonë, mos hendet rrugve, po të miret me sport. Për fatë keq, unë edhe disa tjerë, si themes lus, ne kena lujt futbal gjithmonë bashk, edhe për aqkak në lindi kjo ide, për me formu klubin Shqiponja. Levdatat e kena pas nga komuna, 5 vit si ekip e kena vetëm një karton të kuq nga referet. Suksesi ma i madh për këtë ekip që ajo është disciplina, djemë të jonë krejt të ri, shumica jonë të lindun këto, edhe me të vërtet me thonë realitetin e kanë jonë gjak shqiptar, mirë po jonë dëbut, nuk jonë agresiv si të na. Dhe ajo që është më me peshka të bëj me fundin e lojtarëve, i cili është më se i kënaqshëm, por për të ngjitur një rang më lartë, që është synim parasor i stafit teknik të ekipit, me të tjerët, duke të sillen edhe disa futbollistë cilësor, të cilët së bashku me fundin ekzistues, do ta bënin skuadrën edhe më homogjene dhe më të fuqishme, drejt synimit për të jetësuar ambicjet e skuadrës, të cilat krye këput kanë të bëjnë me suksesin e radhës. Pa kujt i ka shkuar për dorësh, që vetëm për 5 vite ekzistencë, një ekip të pushton dy kategori dhe të ngjitet në të tretën, aty ku vëngara me ambicje që të shkohet më lartë. Futbolistët, thamë edhe më lartë, janë nga të gjitha trojet etnike shqiptare dhe ata për servisin e dytë publik, programin në gjuhën Shqipe, shprehen. Jam drejtor milici, prej ordën nga Gjakova,
E kam 27 vjet, jam mes fushor. Deri tash jam shumë i kënaqshëm në klubin e futbollit Çiponis. Edhe inshallah vazhdojmë ashtu, habet. Sa kohë ka që je në këtë skuadër dhe sa i kënaqur me bashkëpunimin me trajnerët, me kryesinë e skuadrës, me bashkëtojtarët, por kuptohet edhe nga përkrakja e cila vjen nga farisët dhe publiku, tribunat në ndeshjet që i zhvillani. Jam shumë i kënaqshëm deri tash. I ka 3 vjetë se kam marrë në këtë klub, jam ku 1 vjetë i lëndum, kam pas në lëndim të rronë në guni, e gjithë më kanë përkra krejt ekipi, e me shikus të jemi shumë kënaqshëm, kemi mas shumë të shikus në krejt ligën, se besoj se të vazhdojmë që ashtë. Unë jam Strugan Lena, si e morë në vesh pas emrit Vinga Struga, kam lindur këtu në Zvicrën Langetal, ke ekipa Shqiponjës jam pin fillim, e qojmë shumë mirë këtu, si lojtarët, kryesia, kalojmë shumë mirë. Rezultatet të cilat i ka arritur deri më tani skuadra, pas jeni pjesë që nga themelimi e cekët, jeni ngjitur në dy range më të larta të garave, me siguri shpresoni që në të ardhmen në kuadër të mundësive të ngjiten edhe më lartë. Rezultatet kanë qënë shumë të mira, s'na ka prit asë njërit, kemi këshu rezultatet mira, kemi për menjere Ligë 4, pi Ligë 4, Ligë 3, i kemi qudit kret ekipet këtu në Rethan, po kryesoria është ta kemi si ekip mirë neve, të ngjitemi edhe një ligë, ajo është e dyta. Kryesorja, të kalojmë sa më mirë ne shqiptarët këtu në Zvicër. Ish Hosni Ashraf, pi fu Maroko. Quhem Hosni Ashraf dhe vi nga Marokoja. Jam 23 vjeç, luaj për Shqiponjat. Me çrast jam i kënaqur nga të gjithë kolegët e mi shqiptar dhe trajnerët e skuadrës. Më kanë pritur shumë mirë dhe jam i lumtur që luaj në këtë ekip. Përshëndetje, un jam Tristan Zolli, vi nga Çakova. Tash këtë sezonin e re ja kam filluar këtu te Shqiponia me lut. Pozicioni i luajmë mes fushë. Me trenerë, me lojtarë, kaloj shumë mirë. Kemi një marraveshje, kemi një respekt se cili për njëri tjetërit, kurse me trenerin kam luajtur më përparën, si shok, pra ata më ka ftuar edhe këtu. Edhe kaloj mirë, mendoj me kalu këtë sezon me sukses, po me ndodh në befasi, me luftu për me ngrit ligë dytë, bon edhe, se epet. Po shpresojmë, po, si ja kemë fillu, kemë startu mirë, kështu si ta shohim të ardhmen sezonin është e gjatë ala. Duke njohur mirë shpirtin adhetar të gjithë shqiptarëve të cilët i takuan përreth skuadrës futbollistike Shqiponjat nga kantoni i Bernit, me kënaqësi dhe respekt të posaçëm u munduam të sajojmë rreshtat e këtij emisioni sportiv, për ta stolisur me fjalë dhe mendime sa më të kapshme për të gjitha moshat dhe kategoritë të cilat do ta përcjellin këtë reportaz sportive. Me qëras një ekip i vogël, por i zgjedhur i televizionit shtetëror nga Maqedonia, bëri mbi 4.000 km për të asurvuar juve shikues të nderuar, këtë ekipi cili meriton hapësirë shumë më të madhe se sa kjo sot. Herën e ardhshme, kur do të vizitojmë Shqiponjat e kantonit të Bernit, ngelim me shpresë dhe jemi të armatosur me optimizëm real se kjo skuadër do të na gëzon jo vetëm ne, por edhe mbar shqiptarët e Zvicrës me suksesin e radhës, ngjitje një rang më lart, që do të ishte një gëzim sa i veçantë, po aq edhe i llojit të vet. Shqiponjat e Bernit po përgatiteshin të pushtojnë majat më të larta të qiellit zvicran, që në mbrëmje të aterojnë dhe të akumulojnë energji për suksese dhe të arritura të reja. Deri në takimin e radhës, stafi teknik, trajnerat, lojtarët dhe shikuesit na premtuan se do të na përgatisin si kariqe dhe befasi të reja për bashkëdhëtarët tan, pa marrur parasysh se nga cili rajon vijnë, Shqipëria, Kosova, Maqedonia apo Kosova Lindore.